shkruan Frokçupi. Po të ishim të pushtuar atëherë do ta dinim pse e ndryshonim sjelljen nga mëngjesi në mbrëmje. Do t'i kishim prerë dasmat dhe fejesat, apo edhe për kujtimin e shenjtorëve nuk do ta kishim bërë me zë të lartë. Me siguri do të kishim kufizuar nxënësit në shkollë dhe vajtjet në kishë. Miqtë të afërmit do t'i mbanim të ngrirë derisa të pushoj gjendja. Po të ishim nën pushtim do t'i nxirrnim për në vende sekrete zahiret e dimrit, si në romanin Kështjella të Ismail Kadares, ku uji i stereve ruhej natë ditë nga luftëtarët që të mos ndodhte helmimi nga mint e hedhur prej pushtuesit. Në një situatë të pushtuar do ta qetësonim mendjen se nuk mund të mblidhej pleqësia e fshatit as bajraku, as kodet nuk mund të funksiononin krejtësisht, as familjet e mëdha nuk mund të ndaheshin, por ne nuk jemi të pushtuar e as ja vlen të mendohet pushtimi në këtë epokë marrëveshjesh e paqeje. Atëherë pse na ndodh që shumë kode dhe zahiret familjes i dërgojmë jashtë për t'i pasur më të siguruar? Kjo e bën çështjen një invers të Kështjellës së Kadares, por përsëri në pushtim. Në roman janë pushtuesit e huaj që rrezikojnë të helmojnë ujin e Kështjellës, ndërsa në realitetin ton janë pushtuesit tan që na detyrojnë t'i dërgojmë zahiret jashtë shtëpis. Dje nisëm për në bot pakon e fundit. Gjykata kushtetuese vendosi që të dërgoj në Komisionin e Venecias çështjen gjyqësore të zgjedhjeve lokale të vitit 2019, 30 qershor. Atëherë u zhvilluan zgjedhjet rregullisht për papjesmarrjen e PD-s dhe LSI-s, të cilat nuk deshën të merrnin pjesë në zgjedhje. Sapo u afrua dita e dekretuar nga presidenti 30 qershor, bash atëherë presidenti ndroi mendje dhe tha se anulloi dekretin. Sipas kushtetutës ai mund ta bënte këtë akt veç nëse vendi do të ishte nën një krizë të rëndë ose nën pushtim. Atëherë vendi nuk ishte nën pushtim dhe presidenti theu ligjin, ndërsa tani duket si të jetë gjendje pushtimi. A nuk e nxori jashtë juridiksionit gjykata kushtetuese pasurinë e vet, njësoj si të largonte zahiret nga helmimi i tanëve? Gjykata kushtetuese në kushte jo lufte i merr vendimet për çështjet të Shqipërisë, jo dikush tjetër jashtë juridiksionit. Kështu po na ndodh gjithë këto vitet e fundit. Në vitin 2019 Parlamenti i Shtetit Shqiptar, pasi formuloi një raport për shkarkimin e presidentit të Republikës, u tkurr dhe vendosi ta dërgojë vendimin e vet në Komisionin e Venecias, që në fakt është Komisioni i Europës për Demokraci në vende me demokraci të re. Presidenti e shtoi vrullin e shkeljes së kushtetutës dhe të ndezjes së urrejtjes mes njerëzve dhe palëve politike, por parlamenti nuk mundi të bëjë asgjë. Presidenti mund ta kishte helmuar me minj gjithë ujin e Kështjellës, por mbajtësit e suverenitetit të popullit nuk mund të kishin bërë asgjë. Pa fjalën e Venecias nuk mund të ruante steret e ujit. Prapë në fillim të këtij muaji, parlamenti ndërtoi një raport dhe vendim tjetër që kërkon shkarkimin e presidentit, por shumë zëra po thrasin se ta çojmë në Venecia. Ka të ngjarë që gjykata kushtetuese që detyrohet të vendosë mbi vendimin e parlamentit prapë ta dërgojë çështjen në Venecia. Çfarë po ndodh kështu? Shteti nuk po ecën me kombët e veta. Deri më sot asnjë fajtor i madh nuk është kapur nga duart e shtetit ton. Pse po ndodh? E para sepse vërtet vendi ndodhet në pushtimin e të vetëve, që nga viti 92 kur e emërtuam demokraci, drejtësia u dominua nga ushtarët e padrejtësisë së zgjedhur me dorë nga presidenti Sali Berisha dhe rrethi i tij. U rekrutuan ignorant, jo profesionist, xhahil dhe i dhanë të drejtë të keqes, vjedhjes dhe krimit. Tani ja ku jemi, megjithse fuqitë mëdha si SHBA dhe BOE kanë nisur betejën për drejtsinë e re, prap drejtësia është e trembur nga kuçedra që ndaluin. Pra gjykata kushtetuese mendon se më mirë të vendos Venecia se kështu katalanët nuk mund të vrasin venecianët. Njeriu këtu i ka hyrë frika dhe helmi në palc dhe po kështu shteti nuk është i fortë. Çfarë po ndodh vallë? Po ndodh ruajtja nga helmimi i ujit pikërisht për arsyen se Kështjella është helmuar. Kjo është një stinë nxehtë e cila do të sjellë një vjeshtë ndryshe me siguri. Fajtorët e mëdhenj janë pikasur me gisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe po priten në derën e drejtësisë. Mirpo këta edhe pse të rrëzuar kanë nisur luftën kundër Amerikës. Këta kanë dëshmuar gjithnjë fortë dhe arrogancë, kanë përdorur armët dhe intrigën, vjedhjen dhe urinë, pa ndëshkueshmërinë dhe pa bindjen para drejtësisë. Njerëzit, jo të gjithë, nuk janë të sigurt se cili do të fitojë me spalve. Do të fitojnë Berisha dhe Meta apo Amerika? Kjo është dilema. E po njerëzit nuk mund ta dinë të gjithë se fiton Amerika. Atëherë edhe gjykatësi, edhe gjykata, edhe deputeti edhe parlamenti vendosin. Më mirë zahiret jashtë vendit se sa të na kap rreziku këtu. Në këtë klim po jetojmë edhe pak. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.